nga aventura e Goleshit, lartësia dhe natyra e bukur e kësaj zone. Ndërrojmë lokacionin. Drejt veriut të vendit, afër liçenit artificial të Mitrovicës, për të shijuar edhe këtë zonë nga ajri, por jo të kulëshuar nga një lartësie e madhe. Përkundrazi, nga poshtë lartë, përmes paramotorit. Trem se gjithet paraglajdizmi ka disa disiplina. Disiplina e paramotorve është njana për disiplina që tash ka marrë hovë pak ma shumë në vendin tonë. Dhe thot, kjo është pajisja që ne mundëson neve edhe në terenet rafshta, po dhe vende ku ka për me dalë mi qytet që s'kemi kohë dhe rafër. Kjo është ajo motori që mundëson daljen edhe në këtë teren ku jemi, pa pas nevoj me shku një kodër ose dikun të. Kjo është një motor me një kubikar të caktume, varsisht për i pesha ka dhe kubikar të tjera. Dhe të të ka motorin mranda vedës, e ka kariken ku ullet piloti, e ka parashutën emergjente këtu. Pa isje që në rast nevoje që zakonisht nuk ka nevoj, po është të detyrueshme që se cili me pas me veti. Dhe të gjitha është një pajisje kompletune që mundëson mbajtje në ajrë, dikun deri në 4 ose 5 orë në kushte normale mund me nejtë pa atëru. Zakonisht e bën gati me të gjitha, e shikon nëse e ki karburant mjaftueshëm. E shikon pajisje tjera, helikën e sheh nëse ka ndonjë dëmtim ose diçka para se me dalë. E shikon velen atje, mos ka ndonjë problem, i rregullon gjitha, e vendos helmetën që është e detyrueshme gjithherë me pas me veti. Zakonisht tash në bashkëpunim me federatën jem të i pregadit që pilotëve që janë në ranglistat para që marrin pjesë me këta në për eventet ndryshme si qka që në rasti i pavarësis ose rastin prekaz. Ka vendos federata që pak të në 5 pilotëve për këtë vit, edhepse bugjeti ka qenë pak më limitu në këtë vit. Ka vendos mja vle helmetat që janë komunikative në me zvete. Do të të i ka të gjitha me bluetooth, me radio, me gjitha. Edhe 5 ose 10 pilotë sa janë në aerë kanë mundësi me komunikuar me zvete si kur na që jemë këtë. Në këtë disiplin kanë filluar edhe garat e para. Gara e funit ka qenë gara e funit edhe e para që u bon nivel komtar. Ka qenë gara që kom majtë tash në Ubiliq. Kena bon një garë precizioni. Do të të ka qenë nisja me motor, fluturimi lartë dhe fikja e motorit gjatë fluturimit. Për raste emergjente, ajo funksionon shumë mirë, se nëse këpë pëson një defekt, do të të ki mundësin me bo fluturimin me paraglajt. Do të të ti me konë gjendje që edhe nëse është fikë këtë, ti me vazhdu me fluturu edhe me gjithë një apsin ku mund është me atëru normal pa pas në i pasur. Për fillestar e frikacak po ashtu, paramotori ka vend për dy persona. Për deri sa nulli, po e shion qjellin e bukur të Mitrovicës, unë preferohë me qëndru ofër liçenit artificial. Jo pëse u frikësoha, por më mirë me këmpë në tokë. Meser, pak u frikësoha ola. Ha, ha, ha.